janë besoj edhe tre gur themeli për mandatin e tretë dhe punën në vijim në kushtet e një situate të jashtëzakonshme e cila për ne shqiptarët ka nisur përpara se sa të niste për mbar botën, sepse ne na u desht përballemi me një tërmet katastrofik që jo vetëm privoi në pak sekonda nga streha mira e mira familje, shkatroi dhjetra e dhjetra shkolla, por imponoi edhe një rishikim thelpsor të prioriteteve, si dhe një financim masiv në një drejtim të papritur, rindërtimin. Dhe më pas, erdhi armiku i padukshëm, i cili ka goditur fort ekonomin e të gjitha vëndeve, ka influencuar ndjeshëm aktivitetin ekonomik të gjitha aktorëve të mëdhenjë të vegjël, ka po ashtu diktuar rënjen e kërkesës, goditjen e zinxhirëve të furnizimit dhe patjetër edhe kufizime në flukset e parasë. Gjithsesi, ne jemi përballur me forcë, me kurajo dhe me shumë vullnet e angazhim me të dy këto fatkeqësi. Dhe në ndërkohë, ajo për cilën unë jam krenar për punën tonë është se për asnjë moment nuk i kemi lënë vetëm ata që kanë qenë më të ekspozuar ndaj këtyre dy fatkeqësive. Familjet që po kthehen në shtëpi javë pas jave, ndërkohë që ato të cilat janë në pritje të kthehen në apartamente të reja vazhdojnë të qëndrojnë në shtëpi me qira të paguara nga qeveria dhe sigurisht të gjithë kategoritë e aktivitetit ekonomik, duke u përqendruar pa diskutim tek më të vegjlit. Zerimi i taksës për biznesin e vogël është një gur i rëndësishëm kilometrik në rrugën tonë drejt ardhmes dhe përbën një nga pikat më domethënëse të ndryshimit madh në qasje, të ndryshimit madh në veprim dhe të ndryshimit madh në rezultat, me palën tjetër që sot ripredikon taksën e sheshtë, duke kërcënuar faktikisht bëdoptit me rikthimin në kohën kur 100% e bizneseve paguanin tatim fitimi 10% dhe TVSH. Ndërkohë që sot 91% e bizneseve paguajnë zero tatim fitimi dhe zero TVSH dhe vetëm 9% e tyre, flas për biznesin e vogël, paguajnë
Jo, flas për biznesin e madh të rast, 9% e tyre paguajnë 15% të atin fitimit. Ndërkohë që brenda 91%-shit janë faktikisht 111.000 biznese me rreth 300.000 persona të punësuar që janë çliruar totalisht nga atin fitimi. Është një hap që vendosë Shqiprin në një pozicion krejt posaqëm në raport me biznes e vogël në krejt rajonin, nuk po flasë për Europën, sepse në Europë dhjetë që taksat janë të pakrasushme me zonën tonë, dhe faktikisht gjdo person, gjdo subjekt që ka një gjiro vjetore, deri në 114.000 euro është një subjekt pa taksa. E dyta, po jo për nga rëndësia, është paga minimale të cilën e kemi vendosur në 30.000 lek tani më, 300.000 lek të vjetra, dhe kemi ambicien të arrisim në vijim vit pas viti. Por pjesën se çfarë do të bëjmë, do ta trajtojmë gjërësisht në fazën e fundit të këtij mandati, kur do të shpalosim vizionin tonë Shqipëria 2030 dhe planin tonë të veprimit 2021-2025. Paga minimale 30.000 lek nuk është pikë mbritje, por është një stacion në një rrugë që vazhdon. Dhe sigurisht që paga minimale 30.000 lek nuk është një shumë për të pritur duart rokitje apo për të pritur lëvdata. Përkundrazi, është një shumë sfiduese qoftë për subjektet që përfitojnë këtë pagë, qoftë për ne që duam të arrisim përfitimin e tyre. Por ama, krahasuar me ku ishim, jemi, siç e shihni dhe në grafik, ku e ku. Në 2013-ën kishte vetëm 22.000 lek pagë minimale, ku po të heqësh edhe sigurimet shoqërore dhe shëndetësore, shifra bëhet absolutisht e papranueshme.